Një skenë madhe është duke ngritur në ballinën e Pallatit të Kongreseve për të qenë gati për premierën absolute të filmit Në kuadër të dashurisë. Yjet e filmit do të parakalojnë në tapetin e kuq dhe akses mund të kenë të gjithë ata që duan t'i takojnë, të bëjnë një fotografi apo të marrin një autograf. Tashmë publiku është njohur me trailerin e Në kuadër të dashurisë dhe kolonën zanore të filmit Pa ty nga Luiz Zejli. A është dikush një përqafim ti qoj, se zemën e kam unë. Edhe në një performancë të tij live në premierën e Dancing with the Stars. Ky është filmi parë artistik si prodhim i Top Channel Films. Një komedi romantike, filmi ka dy protagonistë kryesor, Luiz Zejlin dhe Olta Gexharin. Në kuadër të dashurisë ka një cast shumë interesant me aktorë profesionistë, por edhe me personazhe të tjerë të njohur dhe shumë të dashur për publikun. Dritçim Xhepa, Sara Hoxha, Ylber Bardhi, Olta Daku, Besmir Bitraku, Zamira Kita, Sotira Gjbratko, Muzafer Zifla, Klodiana Keco, Koço Qëndro, Eni Shehu, Dea Michel Hoxha, Aleksandr Grami e të tjerë. Premiera do të vazhdoj të shfaqet edhe në datat 10 dhe 11 tetor në Pallatin e Kongreseve dhe biletat mund t'i gjeni aty fizikisht, por edhe në films.topvizchannel.tv. Pritja në tapetin e kuq do të fillojë në orën 19:30, më 9 tetor dhe do të transmetohet live në kanalin zyrtar të YouTube në Top Channel, në Top News dhe Top Albania Radio.